Përshëndetje, jam Genta dhe kjo do t'jetë videoja ime e parë që do hitet në YouTube me dëshirën time dhe me qefi për të bërë diçka të bukur. Fillimisht vendosa që videon ta bëja pas bibliotekës me një pamje siguri aplajmet, por pastaj vendova që për të marrë një çik më shumë shikime, duhet se s'pëm pa tjetër dhe pamja fizike. Sa do doja që gjithë xhirimin e videos ta bëja në këtë pozicion, sepse nuk duken këto të përbrëndshme. Duke qenë seksi, por duke qenë se rrezikojmë që të na dhënë mbi shpinë. Oh, më mirë po e bëj në gjendje normale. Në gjendje normale nuk dukemi aq bukur, plus që nuk kemi hequr pak edhe këto, por kam një ide tjetër. Me këtë që do them tani, ndoshta do më largohen shumë miq të Instagramit apo miq të jetës reale, të cilët pak a shumë bëjnë të njëjtën punë me mua, pra influencers, ti ta thuash bloggers apo diçka e tillë, por do doja t'ju shpjegoja për të vërtetën e giveaway-it. Si qëndron e vërteta e giveaway-it dhe a ka biznesi në të vërtetë përfitim nga giveaway? Në qoftë se nuk doni ta dëgjoni një shpjegim 2 minutë, po ju them që giveaway për një biznes nuk ka asnjë fitim. Atëherë, një personazh zakonisht janë tipat që merren me Instagramin, tip marketingu, zgjedhin një personazh që e bëjnë një mash të caktuar ose ata e krijojnë, e organizojnë vetë dhe nisin dhe i shkruajnë bizneseve të ndryshme. Filan Fisteku organizon një giveaway, pagesa është 300 euro, nisin nga 200 deri në 500 euro në varësi të influencës të personazhit dhe jeni të ftuar të merrni pjesë. Përfitimet tuaja janë që gjatë 2 javëve që do zhvillohet giveaway, çdo person duhet të ndjek ju. Person që merr pjesë në giveaway, personazhi në fjalë do ju ndjek vetë ju, do shoqëroheni me story ditore dhe faqja juaj do të fitojë një boom followersash. Deri këtu jemi shumë në rregull. Madje 2000 keshat e mia që kanë organizuar giveaway dhe më kanë bërë nder, më kanë futur në giveaway, faqja ime kaloi direkt në 20000 followers a plus. Mund të jem 30000 followers, por 10 më hoqën dhe ngelën 20 sepse isha personazh dhe ndoshta ju duka më tërheqës. Ndërsa për bizneset funksionon që në momentin që giveaway mbaron, ikin dhe followersat, madje nuk kam parë asnjë biznes, asnjë biznes të jetë i kënaqur, edhe pse marrim pjesë vazhdimisht nga giveaway sepse thot nuk morëm. Nuk morëm asnjë porositje, nuk morëm asë ndjekësa real që të blejnë më vonë, për mbaroj giveaway, mbaroj dhe magjia. Do thoni ju, qa fitojnë ata që organizojnë giveaway, okej. Okay. 30 biznese, shumëzim 300 euro, bëjë një logarin vetë, sa bje se unë jam si Lulzim Basha, nuk di doja fosja kohë. Një sekund. Ok, shkputa video sepse bëra një llogari shumë të thjeshtë. 30 biznese. Më fal, 40 biznese që morën nga 300 euro, 12000 euro. Me ato 12000 euro kanë blerë 2 iPhone-a dhe një makinë. Le të zem në një total kanë harxuar maksimumi 5-6000 euro. Ato 5-6000 euro të tjera do me thënë nuk i fusin ke cica, i fusin ke xhepi, dhe të tjera ti hedhin në loj, pra mendoni ju se personazhet të vërtet po lodhen aq shumë për të gjetur biznese që ju të fitoni makinën, jo, fusin lekun të xhepi, gjejnë ato biznese që nuk është se, nuk kënaqen as njerë, por që çdo njeri që njofu vdes për followersa dhe i kënaqet shpirti kur i vin ato followersat pa fund. Pra kjo është e vërteta e giveaway-t. Unë nuk kam organizuar kur një giveaway me shumë lek dhe nuk doja organizoj kur. Sepse më duke sigur më ashtroj të tjerët, sepse në të vërtet unë thjesht do i zhvas nga lekët dhe nuk do kem as një loj kënaqësie shpirtërore kur ata të thonë jemi shumë të kënaqur, kam shitur, kam bler, këtë dhuratën e ke nga unë sepse më ngrite biznesin. Jo, unë një shumë faqe që bashkë punoj që marim pjesë në giveaway dhe thonë e na uritëm followers atë na ikën ato lekët, por kaq. Më vjen shumë keq që po e them, ndoshta bizneset prap do vazhdojnë të marrin pjesë në giveaway, nuk është se do presin ose do shohin këtë video që të vëjnë mend, por unë jam kundra. Maksimumi giveaway që mund të bëj është për të rritur një faqe, për shembull
është një faqe kremrash dhe të dhuroj kremra, sepse ajo është baza në të vërtet dhe aty ishte krijuar ideja e giveaway. Ok, në qofë se kanë guzim, pse aty ku hiret giveaway nuk e shrejnë giveaway po e shrejnë loja? Sepse është e jasht liqshme, Instagrami nuk e lejon, është një sti tip shorti, lotarie, që probabiliteti për të fituar shumë i vogël, ti duhet të ndjekësh gjithë ato faqe. Një pyetje kam, ju, kur i ndiqni faqet nga giveaway, hyni ndonjëherë? I shihni çashesin? Se unë për vete jo. Arsyeja se marr mundimin, thjesht ditën që mbaron giveaway, shpallet fituesi, unfollow, mbaroi dhe giveaway. Nuk e di a isha e qartë, por për të gjithë ata që më pyesin që nuk është se janë shumë pjesë e biznesit në Instagram apo influencerit dhe prap nuk e kanë ide si funksionon giveaway dhe ku qëndron e vërteta, po mbush xhepin ai që organizon, kush do follower sa është i mirë pritur, por mos prisni që t'ju rrisë biznesin apo të keni fitime të mëdha ju që merrni pjesë në giveaway, sepse nuk do e keni kurrë. Më mirë zgjidhni disa influencera, zgjidhni sponsorizimin në Instagram që punon, që pagon shumë pak, por që të jep më shumë rezultat se sa ato fake followers, inactive followers që të vinë nga giveaway, të eqin kur mbaron giveaway, por nuk do blejnë kur të ti dhe nuk do t'i japin maksimum jashtë një like, jo më të punojnë dhe të jo më do me thënë të jenë aktiv në biznesin tuaj. Kjo ishte videoja që as vetë se diqa thash, tani i ka se do gatuaj drejtën.